Kolega mi bo, numrili biti tri, numrili speciali, që na e kemi zakon, këtë gazetat mi bo shumë të bajt, e kemi qitë një babadimin, balin, atë të ura e ivrit, të mundu me hek barikadën, të mundu me përshku shtetin tonë, shtetë jënë ka qenë titulli. Po sila ka qenë taj o moto poshë që dohet me bo, dhe mas një orë e gjysë konsultimi me kolegë, nuk pojtë me kriju kësaj më të meshëm, po së më konë se si gjdo vetë deri tash edhe 2014 kam e qenë vetëmitarë. Vazhdo kjo e tradita jonë për gjdo vetë me paraposin vetëmitare për fatin e Kosovës. Unë jam unumi para pa vetëm dy rëzice, këtë tjera mi përshku si sfida, se më dohë pak shumë gazetaresk me shku rëzice, në nësë është puna jo. Devalimi më të tjeshëm i demokracisë në përmjet zxedjeve, është definitivisht rëziku maj matë që mundet me pas Kosova, si shështë, përmënej në zhvillimet e saj shëshnore. Dhe kur thamë devalimi nuk është vetëm vjedhja votave, sëpësa është devalimi skajshëm, por komplet kjo klima e cila ndërtohet në zgjedhje, devalimi i diskursit politik, devalimi i komplet natyrës zgjedhjeve, që ka pas sinjale në zgjedhjet lokale, mirë po fatmirësi zgjedhjet lokale, më ndaj në përfunduan që është dhe. Po flasë për ato që folje dhe profesori vënej, kalimi i pushtetit, transicioni prej i pushtetit. Rrezik tjetër prapë lidhet, rreziku tjetër prapë lidhet me zgjedhjet është defunksionalizimi nëpërmjet zgjedhjeve, nëse e kemi përsëritjen e trendit i cili ka dalë nga zgjedhjet lokale, i bie që të gjitha partitë politike shqiptare do të kenë parafërsisht stagnim ose rramje në rezultat, ndërkohë që e kemi një lista srpska e cila do të jetë fituese zgjedhjeve, nëse mund të themi. Nëse përsëritet trendi i zgjedhjeve lokale, lista srpska ka marrë 10 komuna, nëse këtë rezultate përsërit në zgjedhjet nacionale, edhe me ulësit të garantumë, i vjen që lista srpska ka me qenë partia 2 nëse e 3 në kuvendin Kosovës. Në një situatë tillë, linë nevoja për një koalicion të gjanë, përmënej të partive politike, sepse një koalicion shqiptaro-sërb, definitivisht do të ashtë të Kosovën drejt një defunksionalizimi edhe në qendër që është këtu besoj ka nevoj për një strategjisë si do t'i qasë shumisa shqiptare. Për herë parë këtë vitë Kosova po rëzikon përshka këtë shumë faktore, për herë parë po rëzikon me ndërtu kurs institucional anti-BE në përmjet rishikimit të misionit të EULEX-it. Nëse i krasojmë dy strategji, strategjin e ekspertëve evropian dhe strategjin e qeverisë Kosovës për transicionin e EULEX-it, ndryshimin e EULEX-it, janë të qasje komplet të kundërta, vëvene komplet ndryshme, për deri sa bashkimi evropian ka për qëllim me mbajt një mision i cili do të vazhdoj të luftoj krimin organizuar dhe korupcionin, qeveria Kosovës në strategji dhe sa i jep shumë kompetenca politike në veri të misioni, ndërko që mundohet me akput kompetenca pikrish në luftën kundër krimit organizuar dhe korupcionin. I bje që qeveria Kosovës me atë strategji, në basta ti dokumenti që unë e kom pa dhe e kom analizu, i bje që qeveria Kosovës është e gashme për një mision politik, por nuk po vazhdojnë me eduru një mision në cili ka për qëllim së ndimin i ligjit. Besoj që është qasje këgjo e keqe dhe dhëtë me pas shumë kujdes mjënën se si do të shkoj. Kësaj retorikës nacionalisëm e të nëshë do të ndimojnë të zxedhe të në Kosovë dhe në Serbi, përfundimi i shpejt i dialogut, besoj që do të përfundoj në njërë jo të kanëshme për Kosovën, për një arsye shumë thjeshtë se gjithë shka shka ka ndohë deri tash në dialog, ka qenë diskutim i regullimit branqën të Kosovës, me qëllimin që në fund tjetë ajo që është shujtë marveshja dyjtë e stabilizimit, e normalizimit, në cilën ka qenë qëllimit që të rishikohet dhe të riformulohet marvanja, shëndeti i marvanjes mes Kosovës, Serbis, dhe kësisoj mes Kosovës dhe shteteve të rajonit edhe botës. E kemi parasu që neve në kam bet një fusnot për dialogut teknik, e cila e ndërton një marvanje jetë shëndosht Kosovës me shtetet tjera. Dhe nëse nuk kemi marveshje dytë, pra nëse nuk kemi rishikim të kësajt marvanje të Kosovës, atër i lije që gjithë shka kemi bon dialogun politik, është regullimi i vëndshëm i Kosovës, ndërkohë që Kosova nuk ka lëviz në një nivel më të shëndetshëm në raport me bashkimin Europian, në raport me gjitha shtetet. Në kam betë fusnota, e cila është totalisht jo funksionale, dhe e tim që Kosova edhe sot ka problem me prezentimin e vetë në nisma regionale, rajonale, por edhe Europiane.
Do të thot, aja shka duhet me bërë qeveria Kosovës është që me pas shumë kujdes në dy takimet e radhës dialogut, cilat po duke që do t'jenë të fundit, edhe me pas parasysh që nuk mundet komplet rezultati që ka dalë prej marveshjeve të arritur në dialogun politik, me u fut, me u jetësu në përmjet statutit të asociacionit të cilë do t'jetë tema radhës. Nuk gudzon me ndohë kështu, sepse në këtë situatë, Kosova nuk do të fiton të asgjë në raport me mardhanje në saj si shtetë me botën e jashtë. Natyrisht, përmendaj, ajo që e përmendi Petriti është për mu sfida ma madhe që e pratë Kosovën këtë vit, dhe besoj që Ministria Punëve të Jashtme, sidomos dhe diplomacia cila këna kriju, absolutisht këtë fokusin do të ta këtë në këta. Janë dy mundësi që raporti i Zotit Williamson të publikohet. Disponimi ti është ta publikoj 3 muaj para përfundimit mandatit të Uleksit. Tash, a do të merët përfundim i mandatit të Uleksit qërshori dhe kësisoj raportit publikohet në mars, apo do të merët shtatori, sepse Uleksit do t'i ketë edhe 3 muaj shtes mandat deri në tranzicion, atëherë dhe të publikohet në qërshor, janë dy gjëra shumë të rëndësishme, përshkak se nëse publikohet në mars, për Kosovën është skenari me i keqen mund shumë, përshkak se Serbia po përgatitet që marsin e vashtu të aparaqet si përvjetor të hungëve të mbaja. Nëse publikohet në qërshor, prap nuk do tjetë përmënoj në i skenar shumë në pozitiv, po pak me ide. Ajo shka duhet me bo... Ajo raport nuk pritet me kam katastrofal, pej hintave që i kemi për mërenda traf raportit realisht, nuk pritet me thonë që ka pas trafikim të organëve, sepse nuk ka faza. Për to, për pritet me pas një farë baze për me njës një jetim dhe me pas një prokuroria dhe gjukatë dhe në toa evropiane, cila me gjithat dhe të vazhdoj të avajt punë dhe saj. Dhe kësi soj, rëzikon që në vitin kur Serbia definitivisht do t'i hapë varezat masive dhe do të regoj për fatin e pagjetëve qiptarve, ne të ndodhe mirë një proces të hapjes gjisa dosjeve atje mrenda të mikur të përkrimet e luftës nga nga e jonë dhe prap me ndodhe me një skenar kur Ivica Dačić dele dhe thot që të dy pajtë kam bërë krime, krejtë dhe që kam bërë krime të kërkojnë falje dhe të dënohë ose në ajen shumë një gjëllë. Që kjo është, po mënej, krejtë që ka, kjo ka me ndiku shumë procesin e njohjeve, një sfit tjetër që unë e shohë, na në gazetë shumë kemi qënë të kujtetë shumë, sa i përket tje elementin shumë djeshëm të radikalizmit islamin. Dhe vazhdimisht nuk i kemi vanë papsinë deri kur unë e kom pa një raport të institutit të Washingtonit, Washington Institutit, cili është online edhe shumë kredibil, është një temë shumë kredibil për qështin e Siris, ku thëtë që 150 Kosovar janë të përfshirë në konfliktin e Siris. 150 Kosovar është Kosovar, 150 si pas institutit të Washingtonit, 140 janë Shqiptar të Siris. Për mu është shifër bukur shqetsuse, për e ke parasysh që shumica atyre, si pas një skenari tash ditën publikisht, janë pjese e grupeve të Al-Nusras, që është selulli Al-Qaidës, dhe menoj që qeveria Kosovës do të urgentisht me marë hapa, me bo ato që e ka bo Bosnë, Hercegovina, Macedonia dhe shtetit e rajonit me u hek shtetsin. Nuk e di sa ka komplikime hek e shtetsis në Kosovë, përshka dy shtetsis dhe kushtetutës, po dhëtë me mërë një e hapë shumë gjantë me parandërët. Da, dhe kemë një rëziku. A kështë shkurti me... I njërë, që kush po më thotë që të shuzaj rasin me konfirmu të zanës ministrit, veç të këshyri edhe njërë, të embrin, mbretria Dongas, shtetë në Pasifik, po të gjithë të anë morë vendim.